Dytë edicionit qendror të lajmeve do ndalemi në hapësirën e intervistës, ashtu sikur se keni pasur mundësi edhe në fakt që të ndiqni një paralajmërim i ambasadës amerikane në vendin tonë për sa i përket një paralajmërimi që lidhej me sulme të mundshme nga Irani. Shkaktoi pasiguri në popullat, u përdor gjithashtu për debat politik dhe pati dhe një reagim nga ana e institucioneve. Në 24 orët e fundit, kjo ka qenë një nga temat kryesore. Unë kam kënaqësinë që të diskutoj lidhur me këtë, me deputetin Erald Kapri, i cili na është bashkuar në një komunikim të drejtë për drejtë. Erald, shumë faleminderit që je me na. Mirëdita, faleminderit për ftesën. Pa diskutim që të prezantoj si deputet, po si njohës shumë i mirë i çështjeve të cilat kanë të bëjnë edhe me agjendën ndërkombëtare, pres pa diskutim për jush një analizë më të thelluar se sa vetëm ajo politike, sepse pa diskutim që e kemi të qartë në aspektin e retorikës që përdoret në këto raste. Megjithatë, zoti Kapri, do të lutesha në gjykimin tuaj, a u mor më e madhe se ç'ishte? Jo, dëgjoni, jemi në një situatë jo normale. Pra, lufta me Iranin ka filluar të prodhojë një krizë botërore që lidhet me çmimin e energjisë, po ashtu 13 vende përgjithsisht rajonit përreth Iranit kanë probleme të mëdha me sigurinë dhe janë goditur nga Irani. Shqipëria ka një veçanti tjetër, për shkak jo vetëm të ashpërsimit të retorikës kundër Iranit, por edhe për shkak se një pjesë e opozitës së këtij vendi është strehuar politikisht në Shqipëri me kërkesën e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra grupi MEK që jeton në Mans të Durrësit. Dhe nisur nga kjo situatë, duke ditur që Irani është një shtet me kapacitet shumë të gjerë dhe një shtet që ka grupe inteligjencë të konsiderueshme, një vend që ka një ndikim të madh në shumë vende të rajonit të lindjes së mesme, një vend që më herët e ka cilësuar Shqipërinë si një vend djallëzor, aq më tepër që bëhet e ditur që në të kaluarën janë parandaluar disa tentative për sulme të mundshme terroriste në territorin shqiptar, të iniciuara nga Irani. Pra kjo është bërë pak a shumë e ditur në mënyrë jo informale dhe që është thënë. Dhe nisur nga kjo